Kthimi i refugjatëve në vendlindje të cilët jetojnë e punojnë në Itali dhe vende të ndryshme të Europës ka krijuar rrallë të gjata në institucionet e vendit. Në drejtorinë e Luizit në qytetin bregdetar, rrallë të personave që po merren me legalizimin e objekteve të tyre është shumë e gjatë dhe kërkesat e tyre janë më të ndryshmet. Sipas drejtorit të Luizit Durrës, Flamur Gjuzi, ditët e fundit ka patur kërkesa të shumta nga qytetarët për të kopësitur dokumentacionin e nevojshëm për marrjen e leve të legalizimit të banesave të tyre. Muaj korrik dhe muaj gurgjë është muaj më intensiv për sa i përket punës drejtorisë Aloizmit Durrës, pasi me kthimin e emigrantëve nga vendet ku ato jetojnë dhe punojnë, normalisht që ka dhe një dyndje të tyre pranë zyrave tona në Fushkruj, Shijak dhe Durrës për të përfunduar procesin e legalizimit. Besoj që i gjithë ekipi im është në masën 100% në punë dhe në shërbim të këtyre qytetarëve për t'i realizuar qëllimin final marrën e lejes legalizimit. Shtyrja e afatit të procesit të vetë deklarimeve sipas Gjuzit është bërë enkas për refugjatët, të cilët nuk kanë patur mundësi më përpara për të kryer vetë deklarimet e objekteve për gjatë afateve të mëparshme. Normalisht nuk është shtyrë afati, por është me ndryshimet e reja që pasoi ligji i legalizimit në Kuvendin e Shqipërisë u rihap procesi i vetë deklarimit, i cili është rihapur me datën 21 korrik dhe do të vazhdoj deri në muajin shtator të vitit 2015, pra për të gjithë atë kategori qytetarësh që më parë nuk kanë pas vetë deklaruar ndërtimet e tyre informale. Përfitoj nga rasti të bëj thirrje të gjithë qytetarëve të qarku Durrës që po a them shqip të sulen drejt zyrave tona në Fushkruj, në Shijak apo në Durrës që të vetë deklarojnë ndërtimet e tyre informale, pasi është shansi i fundit që i jepet popullit të qarkut Durrës, por dhe normalisht të gjithë Shqipërisë, që të vetë deklarojnë ndërtimet e tyre informale. Mbas muajit shtator, besoj që nuk do të kenë më shansin të bëjmë pjesë e procesit të legalizimit. Duke vijuar më tej prononcimin e tij për radio televizionin Adrianet, Flamur Gjuzi shprehet se ekipi që ai drejton po e përballon më së miri situatën e krijuar, ku kërkesat me kthimin e refugjatëve janë dy apo tre fishuar në krahasim me periudhat e tjera të vitit. Besoj që ju jeni një ndër mediat më të interesuar për ecurinë e procesit të legalizimit dhe ju them, ndoshta dhe me krenari, që drejtoria e Luizit Durrës është drejtoria që komandon të gjithë procesin e legalizimit, pra është kryesuesja e procesit legalizimit në gjithë Shqipërinë dhe aktualisht besoj në përpunë nga muaj shtator, ne arrim në shifrën e 10.000 leve të legalizimit, që besoj është një shifër rekord. Është 20% normalisht rreth 20% e procesit. Drejtori Aloizni Durrës u bën thirrje të gjithë qytetarëve të nxitojnë dhe të vetë deklarojnë objektet e tyre, pasi në përfundim të këtij afati nuk do të ketë tolerime të mëtejshme. Nëpërmjet këtij televizioni që besoj është një nga është i vetmi televizion lokal i qytetit ton, i bëj thirrje të gjithë qytetarëve, sidomos të zonës Ishkënetës apo të zonave të tjera informale, që duhet të paraqiten pranë Aloizmit Durrës për të tërhequr faturën e parcelës ndërtimore. Në moment që tërheqin faturën dhe e paguajnë atë, Aloizmi Durrës jo vetëm nuk premton më, por po e bën realitet çdo ditë lejen e legalizimit e kanë brenda ditës. Mësohet se Aloizmi Durrës, i cili tashmë operon në tre zyra paralele Durrës, Kruj, Shijak, ka arritur në kuotën e 10.000 leve të shpërndara, pra rreth 20% e procesit të legalizimeve. Etin e kësaj vere të nxehtë, qytetarët dursak do të kenë mundësi për ta shuar me birrën e freskët që prodhohet në këtë punishte të vogël. Në këtë punishte të vogël prodhohen të paktën tre lloje birre me recetat bashkohore gjermane, të kombinuara nga specialisti Ahmet Tusha, i cili ndjek thuajse të gjithë procesin e prodhimit të birrës. Për të mësuar se çfarë ndodh në këtë punishte dhe se si zhvillohet procesi i prodhimit të birrës, Ahmet Tusha tregon. Ne fillimisht sipas një kombinimi të recetave unike gjermane, ku ne prodhojmë tre lloj birash, birën Pilsen, autentik German Pilser, birën Terminator Dark Double Malt dhe Weizen Bier, ose siç njihet në Shqipëri birra e grurit. Fillimisht nëpërmjet një kombinimi të recetave duke peshuar sasitë e maltos, maltoja bluhet dhe bëhet në këtë proces gjysmë e bluar. Dhe më pas vazhdon procesi tjetër që quhet procesi i mushtimit ose i zirjes. Në këtë punishte birra prodhohet nga produkte të zgjedhura të ardhura nga Gjermania, vend në të cilin Ahmet Tusha ka mësuar edhe zanatin e prodhimit të birrës. Për të prodhuar një birrë të freskët dhe të shishme, duhet me patjetër që produktet të jenë të cilësisë së parë, duke nisur nga elbi, gruri, majaja dhe deri tek uji.
Zotë Ahmet, pasi kemi bluar lëndën e parë si që quhet në gjuhën tuaj, çfarë po ndodh tani? Tani është procesi i dytë, malt të përzihet me ujin që quhet sheqerosja. Është kjo fuqia këtu apo? Po, tanku, në gjuhën teknike ta quhen tanke. Përzihet një tank me ujë të nxehtë sipas recetës me temperatura të ndryshme, Elbi ose Malto gjermane, në një kohë të caktuar për rreth 2.5 orë, duke u përzihet gjithmonë nëpërmjet një motori. Në procesi i filtrimit, bira do kalojnë në përmjet të tankut këtu, në përmjet pompave të transportit, do kalojnë dhe do filtrohet këtu në përmjet, ja mund të shikoni, duke u shtridhur dhe filtrohet. Pas filtrimit vjen procesi tjetër, hapet sra qineska këtu dhe bira e pastër kalon këtej, nërsa bërësit ndahen sipër. Më pas vazhdojnë procesi tjetër, që është procesi i ftojes së mushtit. Bira nga 90 gradë që është zirë, pasi është hedhur lupula ose hedhrusi, ftohet në përmjet një shkëmbysi nxehtësie dhe del 10 gradë Celsius, e cila hidhet në tanket e fermentimit në përmjet tubacioneve të kuqe. Pastaj rëndësi të veçantë i kushtohet edhe fermentimit të birrës, ajo ka sekretin e vetë të cilin Ahmeti e shpjegon me detaje. Dhe janë këto tanket e fermentimit, ku këtu ja mund të tetor zgjat procesi. Pastaj procesi tjetër është hedhja në tankun e fermentimit. Mbas si kemi hedhur në tankun e fermentimit, marrim majan. Që ne zakonisht përdorim maja gjermane, kjo është një lloj Windsor. Përzihet në një temperaturë të caktuar dhe hidhet tek tanku i fermentimit. Dhe këtu tek tanku i fermentimit bira qëndron 21 ditë. Atëherë pasi fermentohet plotësisht, pas 21 ditëve është e gatshme për t'u tregtuar. Ahmet Tusha tregon se me prodhimin e birrës merret prej rreth 20 vjetësh dhe zanatin e ka mësuar në vendin e birrës në Gjermani. Aktualisht, me anë të kësaj punishte të vogël ku angazhohen 3 persona, Ahmeti tregon se momentalisht prodhon birrë vetëm sa për të furnizuar lokalet në administrimin e tij, por me kalimin e kohës birra do të tregtohet edhe në shumë lokale të qytetit bregdetar të Durrësit dhe jo vetëm. Zotë Ahmeti, ju prej sa vitesh merreni me këtë zanat? Prej 20 vjetësh. Ne kemi një mikrobirari tjetër në Tiranë, por tashmë ato e administron vllai në Tiranë, ndërsa ne administrojmë këtë birarin që kemi hapur në ambientet Hotel Albion. Ku kemi mësuar zanatin? Në Gjermani. Kemi bërë disa kurse trajnimi në Gjermani, kjo është. Në vendin e birrës apo? Pikërisht në Berlin, në vendin e birrës. Po, çfarë do qytetar, sa të na jemi deri nga Me sa i kemi testuar ne në ambientet e Brauhaus në bulevardin Dyra, njerëzit janë shumë të kënaqur dhe një në risit kryesor është që vinë vetëm për birën e freskët, sepse shkon direkt nga prodhuesit e konsumatori, brenda një kohë të shkurtër. Në punonin të kjo mikro birrari e vogël, sa persona jeni të angazhuar këtu? Janë të angazhuar 3 persona, një inxhinier kimist, një teknikëll, edhe unë, që ndjek procesin e prodhimit. Në bulevardin Dyra aty gjendet kjo birrë për qytetin e Durrësit. Të tre llojet e birrës që tregtojmë ne, një tek Hotel Albion, tek restoranti Joni Hotel Albionit, edhe një lokal tjetër në Tiranë përballë QTU-s. Kto janë tre lokalet tona që furnizohen me vetë furnizim vetëm nga kjo mikrobirari. Kini vetëm për konsumin e lokaleve tuaja apo? Lokaleve tona. Në të ardhme ne do bëjmë një zgjerim që mund të dalim dhe në tregun e Durrësit, por kjo është tjetë një mikrobirari në qytetin e Durrësit, është një risi për qytetin. Nga data 19 gusht e deri në data 29, Ahmeti paralajmëron të gjithë dashamirësit e birrës se do të organizohet festa e Birra Fest. Ne në 19 deri në 29 gusht, si vetë për herë të parë, do bëhet festa e birrës, Birr Fest, që do të organizohet në ambientet e Hotel Albion në plazh Durrës, ku është një skenë gjigande me disa këngëtarë më të njohur të muzikës rock, që ne ftojmë të gjithë rinin dursake që në 19-29 gusht të jenë të pranishëm për të provuar mbi 5-6 lloj birash që do dalin. Është në detyrën
për të përgjësit institucionale dhe në tagrin kushtetus të kreut shtetit, në frymën e kushtetutës dhe gërmën e saj, pa për të garantuar të qytetarës shqiptarë lirit dhe të drejtat bazë të telpsore, ku e drejta për arsim, për bërë një nga elementet më të rëndësishëm të së drejtës social-kulturore, për para se të shprehem për mes dekretit, për të kompletuar pra procesin ligjvënës, dhe duke qëndruar tërsisht jashtë debatit politik, i cili mund përfshi qoftë legislativin, qoftë ekzekutivin, si presidenti i Republikës, duke marrë së pari përgjësit institucionale dhe kushtetuese, ku dy element thelbësor në gjykimin tim, së pari e drejta për arsim, dhe së dyti autonomia e institucioneve të arsimit lartë, si dy element të drejtave themelore, kushtetuese, të parashikuara dhe të mbrojtura nga Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë. Të pakta kanë qenë surprizat në tabelat e publikuara nga Ministria e Arsimit për kuotat e pranimit dhe tarifat vjetore të shkollimit në programet e studimit të ciklit të parë të studimeve për vitin akademik 2015-2016. Në krahasim me vitin e kaluar, Universiteti i Tiranës ka një rënje të lehtë të kuotave në degët e mjekësisë, por ka një rritje të pandjeshme në disa degë të tjera. Politikat qeveritare mbetën thuajse të njëjta si një vit më parë. Për Universitetin e Tiranës, maturantët kanë mbetur disi të zhgënjur, pasi në degën e pëlqyer të mjekësisë së përgjithshme, nga 300 kuotat e vjetshme janë dhënë vetëm 240. Në këtë degë kujtojmë se aplikojnë maturantët më të mirë të Shqipërisë. Përsa i përket Universitetit të Elbasanit, bie në syrën e drastike kuotës së degës mjaft të pëlqyer, financë kontabilitet, e 120 studentë që kanë patur mundësi ta ndjekin vitin e kaluar, numri ka zbritur në 60, dhe dega tjetër administrim biznes tashmë do të ketë vetëm 80 studentë në vitin e parë. Degët e tjera nuk kanë pësuar ndryshime të mëdha. Në Universitetin Aleksandër Gjuvani kemi rihapjen e disa programeve të studimit të mbyllura vitin e kaluar, siç është dega e gjuhës gjermane, historie e gjuhës gjermane, si dhe gjuhë shqipe dhe frënge, dhe pse kuota do të jenë rreth 20 veta, thuajse të pakonsiderueshme. Rihapja e degës së gjermanishtes u bë për shkak të rritjes së investimeve gjermane në Shqipëri. Universiteti i Durrësit, Korçës dhe Gjirokastrës do të kenë kuota shumë të vogla në krahasim me Elbasanin dhe Shkodrën. Nga ana e specialistëve të seksionit kundër narkotikëve në bashkëpunim efektiva të komisariatit të policisë të Pelen, mbi bazën e informacioneve të marra në rrugë operative, kanë goditur një tjetër rast të prodhimit dhe shitjes së lëndëve narkotike dhe konkretisht gjatë kontrollit të ushtruar në territorin e banesës së shtetasit Daud Caushi, banues në fshatin Kamçish të Pelen. Afërsi të banesës së tij, policia ka evidentuar dhe sekuestruar në cilësinë e provës materiale 47.91 kg lëndë narkotike llojit cannabis sativa. Në përfundim të veprimeve të para more është për arrestimin flagrant i shtetasve Daud Caushi, 63 vjeç, dhe i biri i tij Artur Caushi, 38 vjeç. Lënda narkotike u bllokua në cilësinë e provës materiale. Materialet i kaluan prokurorisë së rrethit gjyqësor Gjirokastër për veprimet e mëtejshme. Vjojnë operacionet anti-kanabis, goditet një tjetër rast i kultivimit të bimve narkotike. Asgjësohen 86 bim narkotike, arrestohet në flagrancë autori kultivimit të bimve narkotike. Nga efektivat e komisariatit të policisë Gjirokastër u arrestua në flagrancë shtetasi Thodori Novi, 57 vjeç. Arrestimi i tij u bë sepse gjatë kontrollimit të ushtruar nga policia në bazën pra banesës së tij në fshatin Kodër, komuna Cepo, ju gjetën të kultivuara 86 bim narkotike të llojit kanabisativa. Bimët narkotike u asgjësuan në vend me anë të djegjes, ku disa prej tyre u sekuestruan në cilësinë e provës materiale. Materialet i kaluan prokurorisë së rrethit gjyqësor Gjirokastër për veprimet e mëtejshme për veprën penale kultivim të bimve narkotike, parashikuar nga neni 284 i Kodit Penal. Në qarkun e Lezhës janë disa vatra zjarri, të cilat kanë shkatruar 10 hektar pisha dhe kullota, ndërsa janë rrezikuar edhe banesa.
Një vatër zjarri është regjistruar gjatë pasdites të së martes në një mal në afërsitë e qytetit të Shëngjinit, i cili ka rrezikuar seriozisht disa banesa. Ndërkohë në afërsitë e kësaj zone janë edhe disa depozita karburanti dhe zjarri është afruar shumë pranë tyre. Mësose nga flaket që janë përhapur me shpejtësi të madhe ndikuar edhe nga era, deri në këtë moment është djegur një sipërfaqe e konsiderueshme me pisha dhe shkurra. Drejtori i zjarrfikseve në Lezhë, Agustin Pepkola, tha se më njëherë pas konstatimit të zjarrit, shërbimi i zjarrfikseve ka shkuar në vendngjarje, ndërsa për shkak të terrenit të vështirë, është nevojitur edhe mbështetja e shërbimit zjarrfikës nga qytetet e tjera. Nga afërsia vatrës së zjarrit me banesa, disa banorë janë evakuar nga forcat e policisë. A mund të jepni një panoramë përgjithshme të situatëve të zjarrit në qarkun e Lezhës, pasi dim se ka disa vatra zjarri? Ashtu siç po shikoni këtu në qarkun e Lezhës, ndodhen disa vatra zjarri. Në këto 24 orë të fundit, vatrat e zjarrit në Lezhë kanë qenë shumë të përqendruara kryesisht në ktesa Shëngjinit, në malin e Shëngjinit, siç po shikoni, por kemi pasur në Manati, Shullas dhe Gjadër, Torovic dhe tek Antika. Janë marrë masat që nga shërbimi zjarrfiks e qarkut të Lezhës, por në ndihmë edhe nga shërbimi zjarrfiks i ushtrisë, kemi bërë të mundur parandalimin dhe kemi bërë të mundur evitimin e ngjarjeve të jashtëzakonshme që mund të ishin me pasoja ekonomike, dëm ekonomik, por dhe pasoja fatkeqësi për njerëzit. Deri tani nuk kemi asnjë dëm ekonomik, është dëm sipërfaqësor, nuk kemi djegën të ndërtesave, nuk kemi edhe dëmtim të personave. Në qarkun e Lezhës në vetëm pak ditë kanë qenë të pranishëm disa vatra zjarri. Bëhet e ditur se deri më tani është arritur që të shuan vatrat e zjarrit në zonën e Manatis në Lezhë, në zonën e Shullazit në Laç, në Gjadër, e ndërsa po punohet për shuarjen e zjarrit në malin e Shëngjinit dhe në Torovic. I nxehti afrikan ka mbërthyer qytetin e Barit në Itali dhe duket se nuk do ta lëshoj edhe për disa ditë me radhë. Temperaturat e larta i kanë bërë njerëzit që të ndërmarrin lloj-lloj veprimesh për të shmangur sado pak nxehtësisë apo për të gjetur freskinë edhe aty ku nuk ta merr mendja. Ka më shumë se 2 javë që temperaturat shkojnë disa gradë më shumë se sa mesatari estinës, duke krijuar një klimë që për disa njerëz është problematike e për disa të tjerë jo. Pavarësisht se është vap, njerëzit kanë punë e duhet të dalin. Rrezet e diellit janë të padurueshme, por një pjesë e njerëzve dalja nga shtëpia është domosdoshmëri. Ata duhet të shkojnë e të bëjnë pazar, duhet i drejtohen sporteleve të ndërmarrjeve të ndryshme publike për të paguar faturat, duhet të shkojnë edhe në punë. Ata do të donin të mos ishte kaq vap, por edhe pse termometri regjistron mbi 38 gradë Celsius, ata nuk mund të qëndrojnë dot në shtëpi. Nga ana tjetër, pushuesit dhe turistët pikërisht këtë presin. I drejtohen plazheve pikërisht për të shijuar diellin dhe të nxehtin që ai sjell. Disi paradoksale, por kjo është pamja e qytetit të Barit në këtë javë të fundit të korrikut të mbërthyer nga vapa. Këshilla e vetme, evitoni daljen nga shtëpia gjatë orëve të mesditës, por nëse duhet të dilni, vishuni lehtë e konsumoni sa më shumë lëngje. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg ka thirrur për nesër një mbledhje të jashtëzakonshme të Këshillit të Atlantikut të Veriut pas kërkesës së dorëzuar nga Turqia, se i cili nga 28 vendet anëtare të NATO-s në rast se i kërcënohet siguria ka të drejtë të thërrasë një takim të gjithë aleatëve për të diskutuar hapat që organizata duhet të ndërmarrë. NATO është krijuar pikërisht për këtë arsye, për të mbrojtur sigurinë dhe tërësinë territoriale të vendeve anëtare. Shteti Islamik me anë të një bombe ka goditur për herë të parë para pak ditësh brenda territorit turk, duke detyruar kështu Ankaran të përfshihet në konflikt. Që prej shpërthimit të luftimeve në Siri mes forcave opozitare dhe atyre qeveritare besnike të presidentit Bashar al-Assad, Turqia gjithnjë ka kërkuar ndërhyrjen e komunitetit ndërkombëtar për largimin e presidentit al-Assad nga pushteti. Ndërkohë, lëkundja e autoritetit të shtetit në Siri solli edhe lindjen e Shtetit Islamik, një organizatë e cila shpejt mori nën kontroll hapësira të gjëra si në Siri ashtu edhe në Irak. Turqia, përsa kohë luftimet në Siri dhe Irak ende nuk e kishin prekur drejt për së drejti, nuk u përfshi në konflikt. Ankaraja ju përgjigj negativisht edhe thirrjeve të komunitetit ndërkombëtar, veçanërisht Shteteve të Bashkuara, për lejimin e përdorimit të bazave të saj ajrore me qëllim goditjen e instalimeve të Shtetit Islamik. Por pas bombës në Suruç, ku 32 civil humbën jetën, Turqia veproi. Krahas bombardimit të bazave të Shtetit Islamik në Siri dhe Irak, Turqia ka bombarduar edhe instalimet e forcave të mbrojtjes popullore që janë krahu i armatosur i Partisë Punëtore të Kurdistanit. Kjo e fundit, të cilën Ankaraja e quan organizatë terroriste, sulmoi një postblok në Diyarbakir, duke vrarë dy ushtarë turq.
Që nga krijimi I saj në vitin 1949, Këshilli Atlantikut të Veriut të NATO-s është thirrur 5 herë me kërkesë të vendeve anëtare për të diskutuar çështjet të sigurisë së tyre. Në vitin 2003 nga Turqia për shkak të luftës në Irak, 2 herë në vitin 2012 nga Turqia për shkak të luftës civile në Siri, në vitin 2014 nga Polonia pasi Rusia aneksoi Krimen e tani së fundmi përsëri nga Turqia. Ndërkohë, Turqia ka vijuar bombardimet kundër bazave të shtetit islamik, duke përfshirë këtu edhe ato të partisë punëtore të Kurdistanit. Në disa qytete turke janë organizuar protesta kundër vendimit të Ankaras për të goditur partinë punëtore të Kurdistanit, pasi I friksohen në rikthimit të konfliktit të brendshëm, I cili që prej vitit 1982 ka shkaktuar më shumë se 45.000 viktima.